Mirëmbrëma të nderuar të shikues. Do të ndiqni tani si çdo mbrëmje edicionin qendror informativ për orën 19 këtu në Channel One, ku do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Artur Roshi, kryetari i Ballit Kombëtar Demokrat, do të jetë i ftuar në intervistën e mbrëmjes si gjithmonë përballë gazetares Klara Dervishi. Në 22.000 legalizime të bëra në këto 6 vitet e fundit, pjesa më e madhe e tyre janë në shkelje të ligjit. Shqetësimi është ngritur nga kreu i Aluiznit Artan Lami, i cili theksoi se për çdo dosje abuzive janë dëshkuar edhe shkelësit. Kreu i Aluiznit Artan Lame ka zhvilluar ditën e sot me një konferencë për mediat dhe në fjalën e tij është ndalur tek parregullsitë dhe shkeljet në ligj që janë bërë këtij institucioni ndër vite, duke theksuar se do të shkojnë para ligjit të gjithë ata që janë përgjegjës në keq menaxhimin e këtij institucioni. Gjithsesi kronika në vijim na jep edhe të tjera detaje më të rëndësishme gjatë konferencës së zhvilluar ditën e sotme. Në një konferencë për mediat, kreu i Aluiznit Artan Lame u ndal tek legalizimet e bëra në kundërshtim me ligjin. Sipas Lames, rreth 1680 kërkesa në javë drejtohen zyrave të Aluiznit, pasi procedura e legalizimeve është kryer jashtë kritereve ligjore, duke sjellë në vëmendje vitin 2013 si vitin në të cilin janë konstatuar më së shumti shkelje, kjo për shkak edhe të fushatës elektorale. Lame u shpreh se në çdo dosje të verifikuar ka mbi 20 shkelje dhe se çdo rast flagrant do të depozitohet në prokurori. Sportelet tona po përmbyten nga një val e pa imagjinueshme ankesash. Aktualisht në sportelet tona trajtohen rreth 1680 ankesa në javë. Shifër kjo jashtë çdo kapaciteti trajtues. Për legalizimet e kryera gjatë vitit 2013 që përsa i përket legalizimeve mund të konsiderohet një vit i zi. Kreu i Aluiznit u ndal edhe për largimet nga puna në këtë institucion. Sipas tij, shkarkimet kanë ardhur pasi janë vërtetuar shkelje me të cilat punonësit janë përfshirë në një mënyrë apo në një tjetër, duke deklaruar se largimi i tyre nga puna është e vetmja mënyrë për të parandaluar rënimin e mëtejshëm. Janë përfshirë këto shkelje përveç punonësve të Aluiznit, edhe punonësit bashkisë dhe komunash që përgatisin dhe nisin të parët dosjet. Konstruktorë që jepnin deklaratat rremës si ajo që lexovan përpara që bukpeshkun e quanin betonarme. Në fund, kreu i Aluiznit deklaroi se një pjesë e madhe 22.000 lejeve të legalizimit të dhëna në këto 6 vite janë abuzive, korruptive, dëmpruese për qytetarin dhe për shtetin. Lame bëri thirrje të gjithë qytetarëve se sportelet e Aluiznit janë në pritje të trajtimit të problematikave që kanë të bëjnë me legalizimet. Edhe në qytetin e Durrësit janë nxjerrë në pa probleme në procesin e legalizimeve. Drejtori i Aluiznit në këtë qytet, Flamur Gjuzi, deklaroi se ka ndodhur abuzime në procesin e regjistrimit. Dosje, dokumentat të lëna në mëshirë të fatit dhe pa përgjegjshmëri në procesin e regjistrimit, kjo është ajo që është vënë re gjatë procesit monitorues që është zhvilluar nga zyra e Aluiznit në Durrës. Drejtori i kësaj drejtorie, Flamur Gjuzi, ka deklaruar se situata ka qenë shumë e rënduar, në një kohë që po vazhdon procesi i regjistrimit të pasurive, deri në momentin e ndryshimeve ligjore që do të bëhen në këtë proces. Dokumentacioni ka qenë në një gjendje mizerabël ku janë gjetur nëpër korridore, nëpër kosha plerash, dosje origjinale apo paketa financiare të paguara nga qytetarët, fatura financiare të cilat vendi i tyre do të ishte në secilën dosje të çdo qytetari. Ndërkohë, Gjuzi ka deklaruar se po bashkëpunohet me INUK dhe struktura të tjera për prishjen e ndërtimeve pa leje që nuk përfitojnë nga procesi i legalizimeve. Me INUK-un vetëm gjatë kësaj periudhe mund të jenë kthyer mbi 60 përgjigje INUK-ut të Durrës në lidhje me problemin e vetë deklarimit të qytetarit që e ka ndërtuar atë pa leje apo në kundërshtim me rregullat dhe procedurat ligjore. Sipas statistikave të përpunuara nga Aluizni, gjatë periudhës 10-17 shkurt, janë tërhequr rreth 13.000 dosje, të cilat janë nënshtruar procesit të inventarizimit, ndërkohë rreth 80 persona në ditë marrin përgjigje me shkrim në lidhje me procedurat që duhet të ndjekin në lidhje me privatizimin e objekteve që kanë ndërtuar. Komisioni Parlamentar i Ligjeve ka nisur shrutimin e kërkesës së një grupi deputetësh të mazhorancës për të shkarkuar kreun e ILDKP-s Zanan Xhuka. Përmbledhja e komisionit është bojkotuar nga opozita vetëm pak minuta pas fillimit. Ndërkohë, krye inspektori i ILDKP-s Zanan Xhuka ka refuzuar të jetë pranishme. E thirrur për një seancë dëgjimore në Komisionin për çështjet ligjore, kryeinspektoria i LDKP-s Zana Xhuka ka refuzuar të jetë e pranishme në mbledhjen e sotme të këtij komisioni. Opozita në tërësi ka vendosur të bojkotojë këtë mbledhje, megjithatë në pjesën e parë të saj, deputeti demokrat Ojerd Bylykbashi i pranishëm në këtë mbledhje ka deklaruar se gjithë kjo procedurë ndaj kryeinspektores së LDKP-s Zana Xhuka është e paligjshme. Megjithatë, në fund të kësaj mbledhje, Komisioni për çështjet ligjore dhe deputetët e mazhorancës të pranishëm kanë miratuar dhe kanë votuar pro dërgimit në kuvend të një propozimi për shkarkimin e kryeinspektores Zana Xhuka.
Me 13 vota pro, Komisioni Parlamentar për Çështjet Ligjore dërgon në kuvend propozimin për lirimin nga detyrat të kryeinspektores së ILDKP-s Zana Xhuka. E thirrur për seancë dëgjimore në këtë komision, Zana Xhuka refuzoi të ishte e pranishme në shqyrtimin e kërkesës së 51 deputetëve të kuvendit për lirimin e saj nga detyra. Kreu i këtij komisioni, Fatmir Xhafa, deklaroi se ky veprim i kryeinspektores është ignorim ndaj institucionit të kuvendit, duke i quajtur këtë rast si të vetmi në historinë e këtij komisioni. Kam të depozituar që është marrë ky njoftim, ky është firma në shkrimi, i që është në dieni për të gjithë kaq ishte mjaftueshme, por zonja Xhuka, siç i ka bërë bisht detyrimit saj kushtetus, ka shkelur në mënyrë të vetëdijshme kushtetutën, ligjin që normon veprimtarinë e institucionit që ajo drejton dhe rregulloren e këtij kuvendi, edhe herë tjetër, edhe sot është në të njëjtën kulli, në të njëjtën vijë sjellje. I pranishëm nga opozita deputeti demokrat Oert Bylykbashi e cilësoi procedurën për të shkarkuar zonjën Xhuka si të paligjshme dhe një tentativë të mazhorancës për të kontrolluar institucionet e pavarura. Kjo është tentativë e paligjshme për të shkarkuar një kre institucioni të zgjedhur nga kuvendi me 85 votat që ju keni, ku një pjesë i keni bler qartëzi, kërkoni që të kapni kontrollin e të gjithë institucioneve kushtetuese ose atyre të zgjedhura me ligj. Menjëherë pas kësaj deklarate, deputeti Bylykbashi e bojkotoi këtë mbledhje dhe i vetmi përfaqësues nga opozita i cili qëndroi deri në fund të saj ishte kreu i Partisë Demokristiane Nard Ndoka. Pak ditë para protestës së 20 shkurtit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit e trupit diplomatik në vendin tonë. Në takim me ambasadorët e SBA-s, BE-s dhe OSBE-s, Basha ka prezantuar disa prej shqesimeve kryesore të opozitës të prezantuara gjatë kësaj kohe. Ligji për statusin e nënpunësit civil, ndryshimet në administrat, nevoja e konsensusit për reformën territoriale kanë qenë në tryezën e takimeve të zhvilluar ndërmjet kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha me përfaqësuesit e BE-s, OSBE-s dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Gjatë ndreke pune, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ndau shqetësimin sipas tij për kursin antiligjor të qeverisë dhe për aktet e fundit kundër konsensusit politik. Sipas kreut të Selis Blu, është e papranueshme dhe e paprecedent në historinë e shtetit nisma e re e qeverisë në dëm të administratës publike, që ka të bëjë me vonesën e botimit të vendimit të gjykatës kushtetuese në fletoren zyrtare, vendim që ka hedhur poshtë aktin normativ që shtyu zbatimin e ligjit për nënpunësin civil, si dhe hartimi pas një transparenci një projekt ligji të ri që parashikon 16 nene antireform që do bësojnë statusin e nënpunësit dhe cënojnë sigurinë juridike të administratës. Duke u ndalur tek reforma territoriale, kreu i Partisë Demokratike tha se konsensusi është i domosdoshëm për këtë proces, në mënyrë që rezultatet të jenë të qëndrueshme dhe të gjithpranueshme. Në lidhje me rendin e sigurisë në vend, Basha tha se kjo vjen si pasojë e dëmtimit të policisë së shtetit, nga shkarkimet masive që ka bërë qeveria dhe nga zëvendësimi i profesionistëve me militant partiak. Ai garantoi përfaqësuesit e vendeve të Bashkimit Evropian ose BE-s dhe SBA-s se Partia Demokratike do të jetë një mbështetëse pa rezerva e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë. Nevoja e bashkëpunimit për realizimin e reformës territoriale ka qenë sot në qendër të tryezës së forumit civil të organizuar nga ish presidentit Recep Mejdani dhe Alfred Mojsiu. I pranishëm në takime edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandar Arvizu e ka cilësuar si të nevojshëm funksionimin e komisionit të ngritur pikërisht për këtë reformë. Ish presidenti Alfred Mojsiu dhe Recep Mejdani kanë bërë thirrje partive politike që të lënë më njëan interesat partijake dhe të bashkëpunojnë në lidhje me reformën administrative territoriale. Dy ish-presidentët i kërkuan partive politike që të mos mbajnë peng këtë reformë. Kërkohet konsensusi i gjithanshëm qytetar dhe politik për të realizuar me sukses këtë reformë dhe natyrisht, por mos me quar ato në disa labirinte procedimesh kushtetuese dhe ligjore. Asnjë forcë politike nuk ka drejtë bëhet pengesë për zgjidhjen e problemeve që në këtë rast si takojnë për përmirësimin e drejtimit pushtetit vendor. Duhen përjashtuar kushtimet politike. I pranishëm në takim ishte edhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandar Arvizu, i cili ka cilësuar të nevojshëm funksionimin e komisionit të ngritur për reformën territoriale. Ai u shpreh optimist në bashkëpunimin e forcave politike në komisionin parlamentar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës besojnë se komisioni për reformën territoriale do të vazhdojë të funksionojë. Kjo për shkak se ekziston një konsensus i përgjithshëm për këtë çështje.
Është një nevojë praktike që të kemi konsensus dhe produkti i këtij komisioni do të ketë një ndikim në zgjedhjet vendore të vitit 2015. Sipas ish-presidentit Mosiu, detyra e kësaj tryeze nuk është zgjidhja problemeve dhe kontradiktave, por t'i bëjë thirrje atyre që e kanë për detyrë të ulen dhe ta bëjnë atë që u takon. Gjykata kushtetuese ka marrë në shqyrtim ankimimin e Partisë Demokratike kundër ndryshimeve në buxhetin e vitit 2013. Në një dalje publike, deputeti demokrat Eduard Halimi deklaroi se ky ndryshim rriti ndjeshëm borxhin publik. Ankimimi Partisë Demokratike në lidhje me shpalljen si të papajtueshëm me kushtetutën të aktit normativ numër 6, datë 4/10/2013 të Këshillit të Ministrave, për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 119 në vitin 2013, për buxhetin e vitit 2013 është marrë në shqyrtim sot nga gjykata kushtetuese. Në lidhje me këtë kundështi, deputeti Partisë Demokratike Eduard Halimi në një prononcim për media është shprehur se rritja e borxhit në kufin historik është antikushtetuese dhe nëse nuk parandalohet, do të çojë vendin në një rrënim dhe recesion ekonomik. Për të rritur borxhin në kufi historik është antikushtetues. Rënon ekonominë, prek thelbësisht të drejtën e qytetarëve për një jetë më të mirë. Është ky akt normativ i cili u mor në kundërshtim të hapur me kushtetutën. Jashtë çdo logjike kushtetuese për një emergjencë apo nevojë, por thjesht për të marrë para borx për të bërë rrushe kulla për zyrtarët dhe për zyrat e qeveritarëve. Në kërkesën e saj, një pesta e deputetëve të Partisë Demokratike thekson se gjykata kushtetuese ka vlerësuar se qeveria është detyruar të shpjegojë dhe argumentojë nevojën dhe urgjencën konkrete që e kanë detyruar të nxjerrë aktin normativ me fuqinë e ligjit. Në preambulën e aktit normativ nuk evidentohet asnjë rrethan që të përligjë ushtrimin e këtij funksioni ligjvënës nga ana e pushtetit ekzekutiv. Për këtë arsye, në kushtet e mungesës së nevojës dhe urgjencës, akti normativ numër 6 i vitit 2013 bie ndesh me nenin 101 të kushtetutës, thuhet në ankimimin e Partisë Demokratike. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço ka zhvilluar sot një takim me grupin e ekspertëve të Komisionit të Venecias. Diskutohet për domosdoshmërinë e përmirësimit të sistemit të drejtësisë. Bëhet thirrje edhe për bashkëpunim të ngushtë me të gjithë aktorët. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço në një takim të zhvilluar me ekspertë të Komisionit të Venecias ka shprehur domosdoshmërinë e përmirësimit të sistemit të drejtësisë në vend. Gjatë takimit, ministri Naço u shpreh se qeveria shqiptare është e gatshme dhe mirëpritet rekomandimet e Komisionit të Venecias, duke konsideruar këtë të fundit si një garanci të patjetërsueshme ekspertizës për reformën në sistemin e drejtësisë. Naço nuk la pa përmendur edhe opozitën, duke ftuar atë të jetë pjesë e sfidave reformuese, ndërsa ekspertët e Komisionit të Venecias kanë kërkuar një bashkëpunim të ngushtë me të gjithë aktorët politik dhe grupet e interesit në lidhje me përmirësimin e sistemit të drejtësisë shqiptare. Prekohësh është diskutuar nevoja një reforme në sistemin e drejtësisë, reformë kjo e cila pritet të përfshirë të gjitha hallkat, duke filluar me mënyrën e zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm dhe deri tek emërimet e anëtarëve të gjykatave. Kryeministri Edi Rama ka inspektuar sot punimet në pedonale në Bulevardin Republika në qytetin e Berantit. Kreu i qeverisë është shprehur se kjo pedonale do të transformojë rrënjësisht paraqitjen e këtij qyteti antik. Më pas ai është ndalur edhe në problematikën e sektorit të hidrokarbureve dhe ka vizituar edhe zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar në Berat një tur të gjerë inspektimesh në institucione shtetërore dhe private, si dhe punimet që po kryen në qendrën e qytetit. Rama është ndalur te pedonale, ku ka inspektuar punimet që kanë filluar për rikonstruksionin e sheshit qendror dhe pedonale së re, një investim ky i përbashkët shqiptaro-amerikan me vlerë prej 1.8 milion dollarësh. Rama e ka cilësuar këtë transformim rrënjësor në Berat si një magnet të fortë që do të shërbejë për të tërhequr sa më shumë vizitor, por edhe për të shtuar mundësinë e biznesit të vogël. Në mënyrë që të transformohet rrënjësisht kjo pjesë e qytetit dhe të shërbejë si magnet i fort për të tërhequr më shumë vizitor, edhe për të rritur patjetër edhe konsumin, sidomos duke shtuar shumë mundësit për biznesin vogël. Pasi është njohur me ecurinë dhe cilësinë e punimeve që janë duke u kryer në këtë zonë kryesore të Beratit, kryeministri Rama është shprehur se kjo pjesë e rëndësishme e projektit duhet të mbaroj brënda këti viti. Më herët, Rama ka inspektuar drejtorinë rajonale të hipotekës dhe drejtorinë e shëndetit publik.
Arestohen edhe tre misionarë të pajtimit të gjakjeve në qytetin e Durrësit. Ata akuzohen për lëshim të vërtetimeve false për gjakmarrje, për të cilat merrin nga 300 deri në 1000 euro. Tre misionarë të pajtimit të gjakjeve janë vënë sot në pranga në qytetin e Durrësit me akuzën për lëshim të vërtetimeve false për gjakmarrje. Dokumentet e falsifikuara për tyre kapnin shifrat nga 300 deri në 1000 euro. Personat arrestuar janë kreu i asamblesë kombëtare të misionarëve të pajtimit ndërkombëtar në Prenga, bashkë me dy bashkëpunëtorë të tij, Pjetër Ndoj dhe të Marena. Prokuroria e Durrësit bëri të ditur se gjykata ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për kryetarin e asamblesë kombëtare të misionarëve të pajtimit ndërkombëtar Shtetasin në Prenga, të akuzuar për korrupsion pasiv në sektorin privat dhe falsifikim dokumentesh, si dhe për dy bashkëpunëtorët e tij, të Marena dhe Pjetër Ndoj, të akuzuar për korrupsion aktiv në sektorin privat dhe falsifikimi dokumenteve. Nga hetimi bërë nga prokuroria ka rezultuar se këta persona dyshohet se në këmbim të shumave nga 300 deri në 1000 euro hartonin dokumente të falsifikuara për qytetarë të ndryshëm, si të përfshirë në gjakmarrje të cilët paraqisnin më pas këto akte pranë autoriteteve të huaja për përfitim të lejeve të qëndrimit, kryesisht në zonën Schengen. Dhe tani do të ndjekim një blok me lajme shkurt nga Kronika. Dy persona janë vënë në pranga dhe një i tretë është në kërkim për një pengmarrje prej 100 mijë euro, është ndodhur në 31 dhjetor të vitit 2013. Policia e Tiranës ka bërë të ditës se janë arrestuar Rubin Hoxha, 32 vjeç, Albert Zerani, 54 vjeç dhe u shpall në kërkim Ilir Hysen Agolli, 26 vjeç, të tre banues në Tiranë. Këta persona akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë marrë peng dhe i kanë kërkuar 100 mijë euro Fabian Sh, i cili më pas është lënë i lirë. Ndaj tyre është ngritur akuza, rrëmbim dhe mbajtje penge personit në rrethana lehtësuese. Një 30 vjeçar është plagosur në zonën D të Minjerës së Bulqizës. Minatori Ismet Hoxha është plagosur teksa ishte duke punuar në galerinë 62. Ai kishte filluar punën vetëm prej 4 ditësh. 30 vjeçari është goditur nga një masiv shkëmbor në Minjerë. Kolegët e tij kanë ardhur menjëherë në ndihmë, por gjendja e tij u konstatuar rënd. Ai u dërgua me helikopter drejt spitalit ushtarak, ku ju nështrua një operacioni për shkak të dëmtimeve të marra. Shërbimi i kontrollit të brendshëm pranë Ministrisë së Drejtësisë ka ndaluar sot në ambientet e vuajtjes së dënimit në Elbasan punojësin e policisë Ali Alla me detyrë polici rolit bazë. Shkak për ndalimin e tij është bërë tentativa për të futur në këtë institucion. Sendet të ndaluara. Gjatë kontrollit në ambientet e brendshme ka rezultuar se punonjësi Ali Alla po tentonte të fuste në këtë institucion celular. Çështja e ka kaluar për hetim prokurorisë së rrethit të Elbasanit. Më shumë se 140 fëmijë janë trafikuar për të shfrytzuar seksualisht në Britaninë e Madhe, ndërkohë që pjesa më e madhe e tyre vijnë nga Vietnami dhe Shqipëria. Lajmi i tronditës bëhet i ditur nga Agjencia Kombëtare e Krimit në Mbretërinë e Bashkuar. Fëmijët e abuzuar seksualisht në Mbretërinë e Bashkuar janë nga Vietnami, Shqipëria dhe Britania. Ky është raporti i tronditës i publikuar në gazetën prestigjioze The Independent, i cili është bazuar në Agjencinë Kombëtare të Krimit. Më shumë se 140 fëmijë janë identifikuar si të trafikuar për abuzim seksual gjatë vitit 2013 në Britani, ku nga këta 56 kanë lindur atje, ndërkohë që 88 të tjerë janë më së shumti nga Vietnami dhe Shqipëria. Gazeta prestigjioze The Independent shkruan se Shqipëria është një nga vendet e origjinës për viktimat e prostitucionit në vitin 2013 në Mbretërinë e Bashkuar. Më pas vjen Nigeria, Vietnami dhe Rumania. 64% nga këta janë femra, ndërkohë që 36% janë meshkuj, ndërsa 26% janë të moshës 9-18 vjeç. Agjencia Kombëtare e Krimit thotë se 1726 viktima të mundshme të trafikimit me njerëz nga 112 vende janë raportuar tek autoritetet. Vitin e kaluar një rritje prej 47% në vitin 2012. Liam Vernon, kreu i Agjencisë Kombëtare të Krimit në Britani, u shpreh se ky është një krim që prek njerëzit më në nevojë të shoqërisë dhe mbi të gjitha, këto viktima kalojnë pa u vënë re. Vernon shton se Agjencia Kombëtare e Krimit në Mbretërinë e Bashkuar përlufton për të shkatëruar tregtinë kriminale. Agjencia Kombëtare e Krimit bëri të ditur se femrat e kontrabanduara në vend kanë punuar si prostituta, ndërkohë që meshkujt në industrinë e seksit. Theresa May nga Home Office shpreh se legjislacioni në vend duhet të jetë më i ashpër për luftuar këtë plagë, deri në zgjedhjet e ardhshme në maj të vitit 2015. Ka filluar numërimi i mbrëmsh për kryeministrin e ri italian të mandatuar Matteo Renzi. Brenda 36 orëve, Renzi duhet i prezantoj presidentit të vendit Giorgio Napolitano formacionin e ri qeverisës. Kryeministri më i ri i Italisë Matteo Renzi do të ketë 36 orë në dispozicion për t'i bërë të ditur presidentit Giorgio Napolitano, nëse është në gjendje të krijojë qeverinë e re. Ndërkohë që media italiane ANSA shkruan se kryeministri i ri ka nisur konsultimet për formimin e qeverisë. Mëngjesin e sotëm, kryeministri më i ri i Italisë është takuar me ministrin e qeverisë Leta Graziano Del Rio,
Sipas këtij fundit puna ka nisur dhe qeveria e re do të jetë gati deri në fundjavë. Brenda të mërkurës së kësaj jave Renzi do takohet me gjithë përfaqësuesit e partive. Gjatë ditës së sotme ai do të konsultohet me partitë e vogla, takim që do të nisin në orën 10 deri në orën 19, ndërkohë që gjatë ditës së nesme me Partinë Forca Italia dhe Qendrën e Majtë Italiane, Partia Demokratike. Një nga objektivat e Renzit është të marrë votëbesimin nga Senati dhe brenda kësaj jave të nisë programin e tij, që siç është deklaruar nga vetë Renzi ditën e hënë pas marrjes në detyrë, do të jetë zbatimi një reforme në muaj. Edhe mediat botërore kanë shkruar ditën e sotme për kryeministrin e re italian. Financial Times shkruan se Renzi ka reforma ambicioze për 100 ditët e para të qeverisë, sipas asaj që është publikuar më herët. Partia Demokratike këtë muaj do të ndryshojë kushtetutën dhe ligjin zgjedhor për ta bërë qeverinë më të qëndrueshme dhe efektive. Në mars pritet të ndryshojë reformën e tregut të punës, si dhe në muajin prill politikat fiskale të qeverisë. Gazeta amerikane Wall Street Journal paralajmëron se vetëm me 5 vite eksperiencë kryetar bashkie, Renzi do t'i duhet alan të rëndësishëm për zbatuar agendën e tij ambicioze. Ndërkohë gazeta The Independent e ka cilësuar krejun e ri të qeverisë si Tony Blair italian. Nusja në Thes është edhe komedie, cila do t'hapë siparin e Teatrit Metropol për vitin 2014. Kjo komedi ironike ka në thelb korrupsionin në strukturat e shtetit dhe veçanërisht ndaj një prefekti. Nusja në Thes, me regji të El Madorezit, e bazuar mbi motivet e Ekuran Zhitit, do t'jetë komedia e cila do të çelë sezonin 2014 në Teatrin e Metropolit. Regjizorja Dorezi shprehet se kjo komedi, edhe pse është shkruar 60 vjet më parë, vjen aktuale edhe sot. Pavarësisht është shkruar ose siç e tha edhe drejtoresha në 44-ën, do mos gaboj si vepër, është njësoj sikur e kemi shkruar për 2013-ën ose në 2014-ën, i flet goxha kohës. Dhe kjo është një nga synimet që ne kemi për të sjellur vepra sa më shumë aktuale. Ndërsa Visar Zhiti, djali i autorit të kësaj vepre, shprehet se kjo është një vepër e cila godet sa të mundet veset e njerëzve të veshur me pushtet. Ishte pragu i çlirimit të vendit. Rinia e thershme me entuziazmin se po ndërtojnë një botë të re, është po çlirohet vendi, po ka çlirim të Shqipërisë dhe ka edhe çlirim të shqiptarëve. Drejtoresha e Teatrit Metropol, Suela Konjari, pyetës së Channel One, nëse me rolin e prefektit kanë dashur të prekin indirekt ndokënd, i është përgjigjur: Në çdo lloj pushteti, njerëzit që marrin pushtet përpiqen që ta shfrytëzojnë për interesat personale. Nëse dikush e bën këtë gjë dhe preket, është mirë pritur të preket. Komedia i përshtatet realitetit shqiptar. Gjarët zhvillohen diku në muzeqen e viteve 1920, i vendosur me qëllim për të zbatuar me përpikmëri detyrat e tij si qytetar në shërbim të popullit, prefekti i kthen në qëllime personale. Në këtë errësirë dhe parugdalje, shpëtimi i vetëm është hëna, ose ndryshe hakmarrja. A do t'ja dalë hëna t'i ndalojë abuzimet e pushtetarit të kamur e të kalbur të muzeqesë? Zbulojeni në datat 21, 22, 23 në Metropol. Dhe së fundi sport, Suela Mëhili ka përfunduar garën e parë në lojrat olimpike dimërore të Soçit në Rusi, duke u pozicionuar në vendin e 60. Ajo që ka vlitur më shumë për 20 vjeçaren ka qenë pjesëmarrja në një eveniment të tillë, pasi rezultati ka qenë tepër zhgënjyens. Mëhili u rendit në vendin e 60 në garën e slalom gigant. Në garën e parë, vlonjatja u pozicionua në vendin e 65, në provën e dytë në vendin e 60 me kohën 1 minutë 34 sekonda 36 qintat. Me 16 sekonda 46 qindat nga vendi i parë i Gjermanes Rebensburg. Në kohën e përgjithshme 3 minuta 07 sekonda 91 të qinta, Suela Mëhili u rendit përfundimisht në vendin e 60. Fituesja e medaljes së artë, Tina Maze, dominoi slalomin gigant të femrave. Shqiptarja Suela Mëhili do të ketë një tjetër provë në Soçi në slalomin e 21 shkurtit. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur, ne ju falenderojmë për vëmendjen. Ndërkohë, ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit, channelvizuan.al, ku mund të na ndiqni për të rejat më të fundit. Këtu na mi bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.